Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sa denesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologji kushtarak. Shqipëria ditën e sotme ka qenë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të qëndrueshme. Moti ka qenë me këtjellime dhe alternime brendësirash, të cilat u pasuan nga rreshtje shiu me intensitet të ulët në pjesën lindore të vendit, kryesisht përgjatë relieveve malore në orët e mesditës dhe ato të pasdites. Ndërsa era ka fryrë me drejtim nga veriu dhe veri perëndimi me shpejtësimin sa are 10 metrë për sekond, duke bërë që valësimin në Adriatik dhe jon të jeti forcës 1 deri në 2 balë. Temperaturat regjistruan në zonat malore nga 13 deri 31 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 14 deri 34 gradë dhe në Bregdet nga 19 deri 34 gradë Celsius. Për ditën e hënë, Shqipëria do të ketë kushte atmosferike të paqëndrueshme si rezultat i qarkullimit anticiklonar shoqëruar me masa ajrore të lagështa. Moti parashikohet të jetë i vranë në të gjithë vendin në pjesën më të madhe të kohës, duke filluar prej orëve të mesditës, do të kemi rreshtje shiu me intensitet të ulët deri mesatar në pjesën më të madhe të territorit. Gradualisht rreshtjet do të fitojnë intensitet duke u shfaqur në formën e rrebeshjeve të shpejta dhe stuhive. Në pjesën perëndimore të vendit, në intervale të shkurtra kohore, rreshtjet parashikohen me intensitet deri të lartë dhe problematike. Pas orëve të mbrëmjes, ato do të vijojnë të jenë të herpasershme në formën e shtrëngatave afatshkurtër. Era do të frymë drejtim nga kuadrati i jugut me shpejtësime mesatare 12 metër për sekond, përgjatë vijës bregdetare deri në 18 metër për sekond, duke bërë që valësimin në Adriatik dhe jon të jetë i forcës 3 deri në 4 balë. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 13 deri 31 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 14 deri 33 gradë dhe në Bregdet nga 19 deri 33 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ditën e nesërme qarkullimi anticiklonar me masa ajrore të lagështa do të jap ndikim edhe në rajonin e Ballkanit, duke sjellë kështu mot të paqëndrueshëm, rrebeshje, shtrëngata të herpasershme në pjesën më të madhe të tij. Përsa i përket kontinentit evropian, ditën e nesërme ishujt britanik, Franca, Europa qendrore, gatishulli Apenin parashikohet të kenë kushte të paqëndrueshme atmosferike për shkak të ndikimit të një qendre të ulët të presionit atmosferik pozicionuar në ishujt britanik. Këtu kemi përfunduar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.